Edhe pas mitingut të mbrëmshëm, Partia Demokratike do të vijojë të dalë nëpër mitingje. Sot në një konferencë shtypi, sekretari për marrëdhëniet publike i kësaj partie, Vili Minarulli, tha se demokratët do të dalin përsëri në shesh. Sipas tij, në mitingun e dieshëm ka pasur provokator të shikut. Minarulli tha se ishin këta që goditën policinë me gur për të provokuar trazira. Minarulli dhe Memia denoncuan sipas tyre dhunën shtetërore ndaj protestuesve paqësor. Edhe demokristianët bën sot thirrje në një konferencë shtypi për ta përshkallëzuar luftën politike. Sipas demokristianëve, kjo luftë do të bëhet me të gjitha mjetet paqësorë dhe kërkesa do të jetë një e vetme, dorëheqja e qeverisë.